Afrimi e Stenës së Dimrit ka rikthyer nevojën për ngrohje në familjet shqiptare. Kostoja e lartë për ngrohje me energji elektrike i ka orientuar qytetarët Shkodran të zgjedhin drurin si alternativë për ngrohje. Kërkesa e lartë për lëndrusore ka bërë që të rritet edhe çmimi, ku aktualisht një metër kub dru ka shkuar deri në 130.000 lekë të vjetra. Jashtë kamerës tregtarët në Shkodër tregojnë se po përballen me krizë të mungesës së drurit për shkak të moratoriumit të prerjes së pyjeve nga njëra anë, kërkesës së lartë për dru nga qytetarët në krahun tjetër. Ndërkohë, qytetarët Shkodran shprehen se rritja e çmimit të drurit është bërë papërballueshme, por mbetet alternativë për ngrohje. Për zotën, unë ngrohem me dru, me korrenti, mos mund ta përballoj si person. Çmimet, si po shihni vetë stratosferë, janë papërballueshme. Unë jam të vujtë, unë të njëtën, ne kam vujtë edhe jam e qëj vetën luftarë. E kam vujtë në pa drejtësit në çdo kohë. Ka dhe nga ata qytetarë të cilët vijojnë të ngrohen me energji elektrike, por si pas tyre edhe kjo është e papërballueshme për shkak të çmimit të lartë. Papërballueshme, ja. Për arsye se pikë pari të ka për shpencionet. 40 vjetë në vepërve. Bëtë fjallë që s'ka energji. Mili hitë central, të fitë francesi, se komunin e ka bëha francesi. Mili hitë central, përsa popull që ri ju, u më gjazë. Këto korupcionin kujnë me zojë. Normal që është e pa përbëllushme. Bëtë të thujë që në që bëmë, dohet me ecë. Me ecë ndoshta edhe më nga i ftohtin qëfisët se në të zëtë, me ndaj e Shkodranë. Nërko shumë familje Shkodrane thonë se do të kalojnë dimërin pa ngrohje, pasi janë në vështirësi ekonomike dhe nuk kanë mundësi të paguajnë energjin apo të blejnë dru.